s'ki as kam shkuar zoti Adin ai. Shkonin, shkonin ai ka. S'ki ka shkon. Po pse nuk po shkon jo fidan në shtet perëndimore. Po shkojm, po shkojm. Se nuk po aplikoni për viza. Po, po shkojm, po shkojm. Po ashtu për mbi 200.000 banor nuk kemi shkat mbeshim. Po, pajtona, pajtona. Pak të administratës, një personel i vogël, disa arsimtar, pak zënës. Me 20.000 vota me zgjedh kryeministrin. Për besh. Lazara, knasë njerëz sa zënë. Sa po bëni tollëvi. A di që gjysmën e Prishtinës po të kesha mundësi të ta dërgojë energjim? Apo shkojnë anë zëvi? Alo. A kryeministër? Apo shkojmë zëvi? Po, po, babi, klesi, rezi, apshe rezi, aspo kanë që me shkojnë zëvi. Gimo, ti e intelektuali mai madh për momentin, ti folja më të vetë ndosisët. Ha, Gimo, apo shkojmë zëvi? Fedan, zëdhe, nuk ha më pasun. Për shkak që Albin Kurti është të pasën në sushëm, kështu se... Që është ta glau këtë unë e të martën, ta s'ka kompromis për asacionin, a i se pranon asacionin është rathar... A është konsultu e glau këtë në mua? Jo, edhe, kje i bjenë si përshkojnë anë zedhja, me ngu ki tasmin e pengamerit, ti të fjokusin, bisnik bislimin, nuk ka zedhë, se ta ka bo kompromis ta kjo djali. U shka bo kompromis? Blesi ti një mes se din, po vish besi... Pa e torë të mu do të me qenë dhe shbëdre o mbëza, kur kushtjetër, shtu së dëzha finan. Zdo deklarat që lëshoj une, na mund të vetë vëndosës dush më morë më seriositet. Natën e mirë, natën e mirë. Për në të shka të shë fondi kushtjetër, ku më shkëmbre? Natën e mirë, natën e mirë. Mirë, ove burë, lëmë si më kini... Dhe për du me të shëndru për para më të shurë në shurë.